Të nderuar të rishikues këtu në Adrianet, përshëndetje. Po ndjekim emisionin radhës Ditari Durrësit. Këtë ditë kemi thirrur për të biseduar me drejtorin e përgjithshëm të Alojzit të qargut të Durrësit, zotin Flamur Gjuzi, për shkak se shumë qytetarë të Durrësit janë të interesuar se si po ecën puna në këtë institucion të rëndësishëm, që është bërë mjaft i rëndësishëm ditët e fundit për shkak të numrit të madh të legalizimeve. Zoti Flamur, mirë se erdhët. Mirë së gjitha dhe faleminderit. Së bashku me Flamurin, kemi edhe dy kolegët, Artur Korrikun edhe Leonida Musajn, të dy gazetarë të njohur në qytetin e Durrësit, edhe më gjerë, të cilët do të kenë edhe ta pyetjet e tyre rreth këtyre problemeve. Zoti Flamur, për të hapur bisedën, si po ecën procesi legalizimit në qytetin e Durrësit? Sa ka ecë qenë necuria totale e këtij numri? A ka zona të përfunduara totalisht për legalizimin? Atëherë, më parë unë ju falenderoj pasi siç dihet e jeni e vetmja media e qytetit tonë, e cila ka pasuruar në çdo hap të ecurisë së punës son legalizimin në qytetin e Durrësit, po jo vetëm, por edhe në rrethinat. Besoj që tashmë jemi drejt 21.000 leve të dhëna për 2 vite e disa muaj punë, pra duke filluar nga prilli i vitit 2014, Alojzimi i Durrës ka dhënë 21.000 leje. 21.000 leje që janë në çdo cep të qargut të Durrësit, duke filluar nga Cullia e Largët, kur në atë kohë ishim një drejtori, pasi siç dihet tashmë nga 1 qershori i këtij viti, Bashkia e Re Kruj ka drejtorinë vetë Alojzimit dhe drejtoria e Alojzimit Durrës përfshin vetëm 2 bashki, Bashkinë e Re Durrës dhe Bashkinë e Re Shijak. Siç thashë edhe më sipër, aktualisht jemi në shifrën e 21.000 leje legalizimi dhe pothuajse çdo muaj Alojzimi Durrës jep nga 1.000 deri 1.500 leje legalizimi. Përveç kësaj, një veçori e rëndësishme e punës sonë, ndryshe nga 2 vitet e më përparme, në vitin 2016, Alojzimi, jo vetëm në Durrës, por në gjithë Shqipërinë, punon me bllokje katastrale, që shka do të thotë që aktualisht ne punojmë me njësi administrative, pra fillojmë legalizimin në njësi administrative dhe përfundojmë atë. Për Durrësin, është veçori, pasi ka përfunduar procesi legalizimit në njësinë administrative Rrashbull, që është njësia administrative më e madhe në shkallë republike, ku janë dhënë rreth gati 7.000 leje legalizimi, pra totalisht është e përfunduar. Është përfunduar Bashkia Shijak, pra qyteti Shijak, ku dha 1.000 leje legalizimi, ku kishin prezant edhe të nderuarin zotin kryeministër, që ishte me të vërtetë një ditë feste, mbas 20 sa vitesh Shijaku u bë me prona, u bë pronare banesave të tyre, pasi atje nuk ishte jo vetëm legalizim, por nuk kishin bër as ajournim të hipotekës të pronave të tyre, pra në bashkëpunim edhe me zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme të Durrës, në një kohë rekord. Mbas përfundimit të ajournimit në maj të vitit 2016, për periudhën maj-qershor, përfunduam totalisht procesin e legalizimit në Shijak, ka ngelur rreth 200-300 banesa që normalisht janë buzë lumit Erzen dhe kanë një veçori dhe karakteristik tjetër për të legalizuar. Përveç kësaj, siç thash më sipër, që ne po punojmë me njësi administrative, së bashku me kryetarin e bashkisë Durrës zotin Dago, përfunduam procesin e legalizimit në njësinë administrative Manës dhe Maminës. Aktualisht ka ngelur pa përfunduar procesi i legalizimit në Ishëm, që besoj në ditët e ardhshme të këtij muaji do të përfundojmë procesin e legalizimit edhe në Ishëm. Ka ngelur në Katun të Ri, në Gjepalaj, ka ngelur në Gjozotaj dhe besoj përfundon totalisht procesi i legalizimit në njësitë administrative që rrethojnë Bashkinë Durrës, pasi siç thash Shijaku dhe Mamina si ka përfunduar, në Shijak ka ngelur pa përfunduar Gjozotaj dhe Gjepalaj. Dhe ngel dhe pjesa kryesore në qytetin e Durrësit, që bëhet fjalë mbi 10.000 banesa informale që i përkasin zonës arkeologjike A dhe B të qytetit. Kjo është pak a shumë puna që është bërë për këto 2 vite e gjysë që unë drejtoj Alojzimin e Durrës. Ka qenë një verë shumë intensive në institucionin tuaj këtë vit. Përse ka qenë kaq të mbushur nga refugjatët? Atëherë është viti i tretë që Alojzimi i Durrës muajt korrik dhe gusht i quan muaj emigrantëve, po jo vetëm në Durrës, por në gjithë Shqipërinë. Sidomos Durrësit, duke ditur që ka shumë dhe emigrantë dhe vinë për pushimet e tyre verore.
ne kemi bërë po thuaj se 2 muajnë 100% efektivi ka qenë në punë dhe kemi qenë në orarët të zgjatë duke filluar nga ora 8 e mëgjesit dhe deri në ora 20:00 të mbrëmjes, të 7 ditët e javës. Dhe vetëm për këto 2 muaj kemi dhënë rreth 4400 leje legalizimi për emigrantët dhe procesi legalizimit është përfunduar brenda ditës. Pra duke filluar nga vendimi në terren, përpunimi i dosjes, kualifikimi i dosjes dhe përfundimisht marrja e lejes legalizimit është dhënë brenda ditës për 4400 familje emigrantësh. Në shtyp janë pasqyruar këto arritje të lëvizjes në Durrës. Cili është opinioni juaj? Zoti Korriku? Tash shifrat flasin vetë, pasi diferenca midis asaj që ishte bërë dhe asaj që u bë brenda kësaj legjislature të parlamentit, kuptohet që është në favor të kësaj të fundit. Dhe kjo fal edhe ligjshmërisë që u miratua nga parlamenti që mështet legalizimin, pra vetë deklarimin, dhe që është një proces që ka ndihmuar mjaft familje, sidomos të ardhurit. Them sidomos të ardhurit, sepse ka një handikap ligji, pasi favorizon zonën e Shkënetës, zonën e Kodrave duke fillu nga spitali dhe pas, zonën pas rrugës plajit, të zona informale, zonën e Shkozerit i favorizon. Pra, këto janë zona që janë ndërtuar pas vitit 90. Dhe është një dhurat, pa e themin, thojse që Parlamenti Shqiptar, Qeveria Shqiptar i bën tyre të ardhurve. Ndërkohë që nuk mund të them këte për sej për këtë qytetarve të Durrësit, cilët janë penalizuar nga një vendim i Këshillit Ministrave i para disa viteve, para vitit 2013, i cili e ndanë Durrësin në zonë A, B dhe C. Zona A dhe B quhen zona arkeologjike. Zona A nuk bëhet fjalë që të legalizohet dhe për këtë janë të sensibilizuar edhe vetë autoritetet e lëvizjes, por problemi mbetet zona B, që është zonë jashtë ti perimetrit të zonës A, që është qendër urbanistike e qytetit të Durrësit, dhe që nuk paraqet asnjë rrezikshmërie dhe që fal këtij vendimi të siç thash para vitit 2012 është penalizuar. Janë mbi 10.000 vetë deklarime, se kështu quhet procesi. Pra duhet të vetë deklarosh ndërtimin pa leje që ke bën në mënyrë që të hyjë lëvizjen dhe të vendosin pra që të bëj procedurat e legalizimit. Pra dosjet flejnë. Dhe që ne e kemi ngritur, si thatë edhe juve, sepse më mirë të themi shqetësimet, se sa të themi sepse arritit dijen që pra numri i lartë flet, por që ende jemi në mes rrugës. Pra në qofë si qeveria ka një program përsa i përket, ose ka qenë dhe një nga vendimet më të rëndësishme që thotë qeveria që kemi marrë, dhe që ka qenë dhe premtim elektoral i kësaj majorance është legalizimi. Dhe që Durrës, jo për mungesë të punës që ka bërë stafi, sepse është një staf i përkushtuar dhe mjaft profesional, por është falë këti vendime si që nuk po delegitimohet, pra nuk ka një nisëm ligjore që ta zhvlerësoj këtë vendim, qyteti Durrësit është në mes. Pra, janë favorizu të ardhurit, tashmë qytetarë Durrësit, dhe qytetarët e Durrës janë penalizuar me këtë. Kjo më duket se është një handikap që duhet të korrigjuar. Megjithëse ne kemi bërë problem mediatik her pas herë këtë problem, edhe në bazë të këmbgulje që kam pas drejtuesit e lëvizjes, përsëri nuk po gjen zgjidhje. Për mendimin tim ky është problemi më i madh që kanë qytetarët me legalizimin e objekteve të tyre që i kanë vetë deklaruar dhe që nuk po merr zgjidhje. Unë mendoj që kjo periudhë dhe fillim vitit që vjen është një periudhë e mjaftueshme që të ndërmerret nisma ligjore, të miratohet dhe të hapet drita jeshile dhe këtij. Kështu ishte problemi i Shijakut, që zoti Gjuzi nuk e tha, dhe problemi i Sukthit. Dy zona që ishin penalizuara ato sepse s'kishte plan urbanistik, pra nuk ishin hedhur në hartë në sistem, dhe që fal kësaj nuk bëhesh legalizimi. U hap drita jeshile. Këto u futën në sistem, u ashonuan pra në dokumentat e hipotekës edhe në hartat e bashkisë Durrësit dhe u bë legalizimi i tyre brenda një kohe rekord. Ky ftojmë qeverinë që ta vendosi
edhe këtë piketë të vendosin këtë ligjë në njërë që të quhet i kryer legalizimi në qytetin e Durrësit, pra në të gjithë zonën e Bashkisë, po brenda qytet. Ajo që do ta mbyll është problemi është i qendrës në Tiranë, që duhet të mendoj dhe të operoj në mënyrë sa më shpejt, në mënyrë që punat vijojë me këtë ritëm që ka vazhduar deri në ditët e sotme. Zotë Gjuzi, pjesë e këtij procesi është edhe legalizimi i objekteve fetare. Ditën e Kurban Bayramit ju keni legalizuar disa objekte të këtyre kulteve fetare. Si ka qenë esuria? Dhe janë totalisht të plotësuara objektet e kulteve me legalizim apo jo? Atëherë, përpara se unë t'i përgjigjem këtë pyetje suaj, doja të falenderoj sinqerisht zotin Korriku për shtjellimin e problemit të zonës arkeologjike dhe bëjë qytetit. Është e vërtetë që të pakën zona arkeologjike e bëjë qytetit është një bllokim gati total i rreth 10.000 deklarimeve dhe nuk janë pak dhe janë pjesa më interesuar për përfundimin e procesit legalizimit. Por unë kam një lajm të mirë për qytetarët që besoj që deri në fund të këtij viti, për shtesat, të paktën për shtesat, në lartësi, në zonën arkeologjike B të qytetit, do të ketë një liberalizim të kësaj zone, por besoj kemi komunikuar me të gjithë faktorët dhe aktorët që merren me procesin e legalizimit, që të zhbllokohet dhe të gjithë një zgjidhje dhe këtyre 10.000 familjeve që për momentin jo se janë të përshtatur nga procesi i legalizimit, por është bllokuar për arsye sepse duan goxha dokumentacion për të marrë një leje tek ASHA, tek Agjencia e Shërbimit Arkeologjik në Tiranë. Por, si që thashtë dhe më sipër, është pothuajse përsëri e vërtetë ajo që tha zoti Korriku për zonën e Shijakut dhe zonën e Sukës. Si që thashtë që me njerë pas përfundimit të azhonimit të zonës e Shijakut nga hipoteka, ne në një kore rekord për 2 muaj mbytëm procesin e legalizimit në Shijak. Gjithashtu, po jo them, aktualisht dhe sot, tani që po flasëm dhe pse është ditë shtunë, ekipet tona të terrenit po operojnë në zonën e bashkisë Suk, pra ish bashkia Suk, që ka qenë dhe kjo totalisht e pa azhonuar dhe është në përfundimin e azhonimit nga hipoteka dhe them që mbrenda këti viti do të përfundoj i gjithë evidentimin terren i banesave informale në bashkinë e Sukëtit dhe në muajt e parë, ndoshta nga prilli dhe nga prilli i viti 2017, procesi legalizimi do të përfundoj edhe në ish bashkinë Sukët, kjo është nga një zhvillim administrative me rreth 5.000 vetë deklarime. Pra, mbas rrashbullit, vjen Sukthi që ka një numër kaq të madh vetë deklaruesish dhe banorash. Për sa i përket pyetjes suaj, ne faktikisht kishim filluar të jepnim leje të veçanta, siç dham tek xhamia Riza Bajrami në plaçë, pa domosdoshmë lejen e legalizimit vjet, si dham dhe kishën katolike këtu në Durrës, por për me rastin e festës Kurban Bayramit përfunduam totalisht procesin e legalizimit për të gjithë objektet e xhamive, për xhamit e komunitetit musliman. Pra, aktualisht nuk ka asnjë objekt të komunitetit musliman të Lumiftenisë Durrës të pa legalizuar. Përsëri. Po, pas edhe me klerin. Po, normal. U legalizuar katedrala e madhe që është. Po, normalisht që ishte nonsense gjithë ajo vepër e bukur të ishte palegrezuar dhe ndërtuar pa leje, por sinqerisht që është falë dhe asaj që sa për tha zoti Korriku, ndryshimet e fundit ligjore, por po ju them dhe një diçka që është e vërtet që në fillim të ardhës së kësaj majorancën në pushtet, në ligjin e legalizimit është bërë një revolucion i vërtet, jo vetëm për qytetarët, por edhe për endet fetare. Endet fetare përfitojnë gjithçka falas, edhe tokën që e kanë të zënë, ku kanë ndërtuar kishën apo xhamin, në bazë të një vendimi këshillit të ministrave e përfitojnë falas. Pra gjithçka. Aktualisht ne po operojmë me kishën katolike dhe ortodokse në qytetin e Durrësit për të përfunduar procesin e legalizimit. Besoj që mbrënda muajit apo muajit të ardhshëm do të përfundojë procesi i legalizimit dhe për gjithë endet fetare që operojnë në bashkinë Durrës dhe Shijak. Atë ditë ishte sinqerisht një ditë e madhe sepse ishte edhe festa e Kurban Bayramit dhe ishte një diçka e bukur që besimtarët musliman përfundimisht të falen normalisht në objekte të legalizuara. Zoti Musaj, lidhur me këtë pyetje që trajtuam më përpara, çfarë keni në një opinion? Në fakt, është bërë një punë mirë deri tani, le të themi,
drejtorina Luiznit Durrës, sepse shifrat, si kurse përmendi dhe Korriku Pak Barpa dhe vetë drejtoria Luiznit, që nuk të lenë që të shmangësh dhe të manovrosh, por ajo pyetje që unë kisha është për zotin Gjuzi, është nëse pa përdoret institucioni i Aluizni, le të themi, për arsye politike, për zgjedhjet e ardhshme. Unë dua t'ju them një të vërtetë që sinqerisht ne si drejtoria Aluizmi nuk kemi dhënë leje legalizimi duke parë ngjyrat politike të majtë, djathtë, të kuqë, të zi, jeshil, blu. Jo, nuk e kisha në të... Ne kemi dhënë leje legalizimi të gjithë dhe është dhe një fakt goxha rëndësishëm që të gjithë kryetarët e ish njësive administrative, qoftë majtas dhe djathas, i kanë marrë leje legalizimi këto dy vite. Pra, normalisht është dhe qikë qesharake, sepse kishte pushtetarë që ishin nga 15 vjetë, 20 vjetë në pushtet dhe mos të legalizosh banesën tënde, për kaq kohë dhe thash nuk kanë përfituar vetëm të majtët, po kanë përfituar dhe ish pushtetarët, por mbi të gjitha kanë përfituar qytetarët, që janë 21.000 qytetarë. Dhe nuk ka arsye se ne të vardorim politikisht këtë, sidomos kur fushatat do ngadhi edhe rreth një vit, që të vijë dhe ne po të ishte se do të përdorshim politikisht, nuk do të përfundonim proceset e legalizimit këtë vit, sepse nuk jemi në vit elektoral, por jemi në vitin 2016, me sa dion fushata fillon nga maj dhe qershori i vitit 2017, ne kemi përfunduar komunën Rashbull, që është rreth 7.000 banesa, dhe do të ishte goxha e bukur të përdorim politikisht vitin tjetër, por që mos lenim dhe fjalë të kujdo krahu qoftë majtës dhe djathës, ne vazhdojmë punën me njësi administrative, si që thash me zona katastrale, duke përfunduar procesin si pas njësive administrative të radhës. Tani radhën e ka Ishmit, mas Ishmit do të ketë Katoni Sukth, pasaj Gjazota, Gjepalej, dhe u garantoj që në majtë të vitit 2017, procesi i legalizimit për të gjithë njësit administrative që rrethojnë Durrësin, sepse për Shqiakun normalisht nuk diskutohet, do tjetë i përfunduar 100%. Do të ngeli i pa legalizuar, që uroj që të legalizohen, dhe uroj që fjala dhe zëri i Zotit Korriku të shkojë deri në qeveri lartë, pasi ne kemi bërë me 10 shkresa të tillën, dhe kemi marrë iniciativën në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme, por besoj që këto muaj të fundit këtij vitit, besoj që ky problem dhe i zonës arkeologjike B do zgjidhet. Nëse do zgjidhet dhe zona arkeologjike B, themi që edhe në qytet, në masën 70-80% procesi i legalizimit do të jetë i përfunduar nga maji i vitit 2017. Flitet që të kërkojnë dijes Marku që deri në këto momente që në plasim janë bërë rreth 21.000. Rreth 21.000 leje. Po. Por e kisha fjalën për vetë deklarime, rreth 70.000 apo jo. Po. A do ketë një proces tjetër të vetë deklarimit dhe a ka objekte të cilat nuk janë deklaruar akoma? Unë e kam thënë edhe në intervistat e më përparashme që normalisht qytetarët nga mosnjohja e ligjit, por jo vetëm nga mosnjohja, por edhe nga mos komunikimi i zyrtarëve me qytetarët në lidhje me proceset e vetë deklarimeve të viteve 2005, 2006 dhe vitit 2013, qytetarët kanë aplikuar edhe nga 3 herë dhe 4 herë. Unë besoj që totalisht në Shijak dhe Durrës mund të jenë rreth 40 dhe 45.000 vetë deklarime. Pasi siç thash, qytetarët kanë vetë deklaruar nga 2 herë, nga 3 herë. Unë ju them që vetëm për këto 3 vite procesi i vetë deklarimit është hapur 3 herë. Është hapur në vitin 2014, pastaj u hap përsëri në 2015, u hap përsëri në gusht shtator të vitit 2015 dhe aktualisht ka dalë dhe një vendim i Këshillit të Ministrave të fundit që për ato qytetarë, për arsye objektive, që nuk kanë pasur mundësi të vetëlirojnë siç mund të jenë emigrantët. Por edhe kjo normalisht qeveria këtë e bëri që mos të parashtonte asnjë nga procesi i vetëlirimit, por kjo duhet vërtetohet që ato s'kan qenë në Shqipëri dhe unë nuk besoj që të ketë shqiptar që të ketë 20 vjet apo sa i bën, nga 2005 të ketë 10 vjet pa ardhur asnjëherë në Shqipëri dhe mos ketë një ori në lidhje me vetëlirimin. Por përsëri ka dhe një dritë jeshile edhe për ato që nuk kanë vetë deklaruar që në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme duhet vitin të paraqiten pranë drejtorisë së Aluizmit Durrës me një certifikat familjare, fotokopje të kartës identitetit,
certifikatën e pronësisë së tokës, nëse e kanë, pra nëse janë posedues të parcelës ndërtimore dhe katër foto të objektit nga katër anët. Dhe të paraqitën pranë analizës Durrës të bëjnë një kërkesë me qëllim që të bëhen pjesë e procesit të legalizimit. Por siç thash dhe në fillim të përgjigjes së pyetjes suaj, besoj që aktualisht në Durrës totalisht mund të jenë rreth 40 deri në 45.000 vetë deklaruës dhe siç thash 21.000 janë dhënë, thuajse mbi 50%. 21.000 janë dhënë për Durrës apo për Krujën edhe për Shijakun? Jo, janë dhënë për Shijakun dhe Durrës. Pra vetë kuptohet që se deri që parë po flisim për një drejtori të përgjithshme të madhe edhe Krujën, pavarësisht sa është ndarbesh tani. Kruja kish. Dhe shifrat janë të përbashkëta. Atëherë po ju them vetëm diçka që Kruja ka gjithsej rreth 5.000 vetë deklarime, për cilëve 2.000 e ca i kemi bërë ne për rreth 2 vjet, i kemi lënë gati ja 2.000 drejtorisë së re. Pra është një mini drejtori e krijuar normalisht për të arritur ndihmë qytetare pasi ishte edhe pak larg. Për të afruar. Për të krijuar dhe atyre të asaj zone të bashkisë së Krujës kanë krijuar një drejtori me qëllim që qytetarët mos vinin nga Kruja për të marrë lejen e legalizimit, edhe pse asnjëherë nuk ka ndodhur faktikisht që ato të vinin ta marrin lejen e legalizimit në Durrës, por kemi shkuar ne tek ata, kemi bërë disa takime ku jeni prezant që ka ardhur vetëm dy herë, ka ardhur vetëm kryeministri, një herë ku u përrua zyare që dham lejet e para, dhe një herë ku dham shpëndam 1500 leje për të gjithë banorët e Fush Krujës dhe të rrethinave që rrethon Fush Krujën. Bëjmë na një pyetje me që normali, kjo më shumë bisedesh. Jo, bisedë për i shërben edhe qytetarë, pra të njifen gjithë të interesuarit për procesin legalizimit, njifen me imci, me gjithë procedurat, me lehtësi, sepse kemi të bëjmë me një proces që është dinamik. Normal, edhe ligji vetëson ndryshime her pas here. Gjithje në funksion të ardhjes të ndihmë të personave që kanë nevojë për të legalizuar objektet e tyre. Un kam disa pyetje, por po e filloj nga kjo. Për zotin Gjuzi, në gjithë masë të madhe ndërtimesh të vetëdeklaruara, sa janë penalizuar që nuk do të legalizohen? Për shkaqe, domethënë që ligji i pengon. Edhe të japit domethënë disa saksia zot Gjuzi, cilat janë këto penalitete për këto ndërtues? Tash është vërtet që fajkisht është një mangësi e punës sonë, por nisur që ne jemi drejtori i legalizimit dhe normalisht jemi fokusuar për dhënë e legalizimit dhe jo për dhënë skualifikime, se nuk është lehtë të skualifikosh banesën e një qytetari që e ka ndërtuar me mundim për gati 20 vitesh. Kemi pasur gjithsej rreth 10 deri 20 skualifikime. Normalisht kanë qenë ato që kanë qenë tek rreth rrotullimin pleva, që siç dihet ishte një studim i bërë nga qeveria dhe një vepër publike, dhe normalisht ku preken veprat publike, ku ndërton veprat publike, normalisht ka dhe sanksione. Ka dhe sanksione, pasi ato ishin në rreth rrotullim dhe dije që do skualifikoheshin. Kemi skualifikuar dhe në zonën A disa objekte, ku ka pasur ndërhyrje nga pushteti lokal, pra kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë me bashkinë Durrës, por siç dihet që të kualifikohet një objekt një formal, ka një akt kualifikimi dhe akti kualifikimi ka disa kritere. E para dhe kryesore që në zonën arkeologjike A, sidomos afër amfiteatrit nuk bëhet fjalë që të bëhen matje e jo më të kualifikohen objektin formale. Si që thasë dhe si që shtedhumëm dhe gjatë bisedës sonë, zona arkeologjike B është një historim vete që besoj që duhet gjezgjidhe sepse është gjuna. Unë nuk e di edhe sot e kësa ditë nuk e kuptoj që një vendim i vitit 2012 që është bërë dhe nga një ministër që ka qenë dhe i qytetit tonë Zotë Gjaferi për ta penalizuar sepse të andash ishkë netë në dy pjesë, një pjesë të legalizohet dhe një pjesë të mos legalizohet, sepse nuk bëhet fjalë për qytet, jo se jo, po dhe ndat dhe rruga që është tek në hyrje të Durrësit, tek lagja 17, pjesa sipër nga ana e burgut legalizohet dhe pjesa tjetër e rrugës nuk legalizohet se futën zona arkeologjike B. Dhe është sinqerisht lagja 18, unë nuk e di dhe uroj që mos jetë e vërtet. Aty ne jemi dursak pakën me vite dhe nuk kemi parë ndonjëherë ndonjë vepër arkeologjike apo
dhe nëse ka pasur, dhe nëse mund të ketë pasur një të tillë, ata ta janë tashmë ajo është e përfunduar. Sepse nuk është faj qytetarë që shteti nuk ka funksionuar për 25 vitesh. Në qoftë se aty ka pasur vepra, atëherë pushteti qoftë lokal apo qoftë qendror i asaj kohe duhet ta kishte ndaluar. Tashmë ajo është rënuar, nuk ka më gjë. Dhe ta penalizosh me një vendim, ta shtrish zonën arkeologjike B të qytetit deri në thellësitë Knetës, që vetë fjala Knet do të thotë që aty vetëm Knet ka pas. Nuk ka pas objekte fetare, objekte arkeologjike apo gjëra të tilla. Dhe kjo është me të vërtetë një goxha problem për ne si drejtori. Dhe i problem tjetër që do ishim interes për ata që na ndjekin, që do në këtë emision është problemi i siç thash edhe më përpara ke pyetje që bëra, ligji vazhdon të jetë dinamik, ndryshon her pas here, gjithë që në funksion për të ardhur në ndihmë. Një procedurë legalizimit kishte edhe dy aspekte, ose dy stacione. Ishte problemi i bërjes së aktit notarial midis jush edhe shtetit, pra nëpërmjet aktit notarial që e paguan te qytetarët, qytetarët. Dhe problemi i dytë ishte aplikimi në zyrat e pasurisë vendore ose të regjistrit pasurisë vendore, ose siç e njohin qytetarët hipoteka. Unë në njoftimet tuaja të pasershme që shikoj në gazeta online, ju njoftoni qytetarët që të paraqiten pranë me listë emrore, paraqiten pranë zyrës tuaj në mënyrë që ta ju të aplikoni për prodhogarit të tyre në hipotekë. Ndërkohë që kam marrë vesh që dhe akti notarial është mangur. Si që ndronë në vërteta? Atëherë, si që thash në VMC të intervjisës dhe të bisetës sonë, që kjo mazhorancë, sinqerisht, pasardhës në pushtet në fushën e legalizimit, është me thënë me plot fjallën ka bërë revolucion. Janë bërë një sër VKM-sh, vendime këshillit ministrave, për të lehtësuar procedurat, por dhe për të përfituar qytetarët. Nëse më përpara janë ulur çmimet e tokës. Kjo është thelbësore e para. E dyta, nëse para vitit 2013 të bleje 500 metra tokë në plazh, shifra shkonte rreth 5-16 milion lekë të vjetra. Ta bleje në Knet shkonte gati 10 milion lekë të vjetra apo në pjesë të ndryshme të qytetit. Sot me një VKM të veçantë, nëse e merr faturën e parcelës ndërtimore, po e marrim stabilt për 500 metra tokë. Nëse e merr sot faturën e parcelës ndërtimore dhe e paguam brenda 45 ditëve, përfiton 20% zbritje plus 10% të lehet për energjinë elektrike, pra i thon 30%. Dhe fatura të shkon rreth 3 milion e gjysmë lekë të vjetra. Pra ka një zbritje gati rreth 3 fish, 4 fish të çmimit të tokës. E para, e dyta, për qytetarët, për vetëdeklaruesit që janë tetraplegjik, paraplegjik, të verbër, e përfitojnë faturën e parcelës ndërtimore falas, 0 lek. Për ato që janë invalid të punës, apo kanë në familjet e tyre invalid të punës, përfitojnë 50% të faturës së parcelës ndërtimore falas. Edhe për kategoritë e si përpërmendur, si që ishin tetraplegjikët, paraplegjikët, të verbër, nëse vetëdeklaruesi nuk është i tillë, po në familjen e tij ka një antar të këtyre kategorive, përfitojnë 50% të faturës së parcelës ndërtimore falas. Kjo është një goxha. Pastaj ndryshimet e fundit i përkasin dhjetorit e vitit 2015, ku me një vendim të Këshillit të Ministrave të veçantë bashkëndrimi i punës midis hipotekave dhe aluizmit. Aktualisht përpara se të dilë kjo, përsëri me një vendim të veçantë, u hoq në mënyrë të prerë lidhja e kontratave midis aluizmit dhe qytetarit tek noterët dhe nuk janë goxha pak, unë nuk dua të, sepse nuk kam dhe informacione konkrete, por normalisht ishte një vlerë që mund shkonte nga 6.000 lek të reja dhe në 10.000 lek të reja dhe për një qytetar nuk është e pakët. Aktualisht nuk kam kontrata, por me njëherë qytetari sa po paguan faturën e parcelës ndërtimore, ne procedojmë në hipotekë. Pra nuk aplikon më qytetarit e hipoteka, aplikojmë ne me tarif zero.
Pra, qytetari, normalisht në hipotekë, kam funksionuar në mënyrë të shkëlqyer dhe po ju them, vetëm për këtë muaj që ka filluar puna, mund kemi arritur rreth 1000 aplikime nga ana jon tek hipoteka, por ne është ngarkuar faktikisht pak si shumë aluizmi, sepse përveç evidentimit të rren, matjeve në terren, dhe në sleve të legalizimit tani ne na dridhën një punë tjetër që masi matin e terren po zhvillohet nga firma private me sa. Po ajo është histori tjetër, por doja të thoja që puna jon mbasi përfundojmë matin e terren, proponojmë dokumentacionin, japim lejen e legalizimit, do ta njoftojmë qytetarin përsëri që të na sjell sepse dihet që certifikata familjare në çdo organ do të është po ka vlerë 3 mujore. Prandaj ato certifikata që janë në dosjet e tyre janë të aplikuara nga viti 2005 duke filluar deri në vitin 2015. Prandaj me që jeni këtu ke matjet në terren se të kuptojnë edhe qytetarët, kjo bisedë aty në u shërben më shumë. Si funksionon tek institucioni i matjes në terren dhe ku jeni përqendruar aktualisht? Ne shkojmë me grupe. Aktualisht në terren janë gati 40 djem që operojnë në aktualisht në njësinë administrative Gjozotaj dhe në njësinë administrative Katuntri. Pasi si thash në ishëm pothuajse kemi përfunduar, mund të jenë rreth 50 dosjet e fundit që presin të marrin ditësh domethënë. Unë çështë ditësh dhe besoj nga fundi i këtij muaji do ta përfundojmë dhe do të bëjmë dhe shpërndarje. Një takim shpërndarës atje. E kisha fjalën që aktualisht qytetari mbasi të marrë lejen e legalizimit, ne e njoftojmë për të paraqitur pranë nesh për të sjellur certifikatën familjare të përfituesit të lejes legalizimit. Edhe një fotokopje të kartës së identitetit tim me qëllim që ta aplikojmë ne për llogaritë të tij tek hipoteka. Mbasi përfundon, ne çojmë praktikën tek hipoteka. Hipoteka na njofton ne që qytetarit i ka dalur certifikata e pronësisë, pasi leja e legalizimit normalisht do të përkthehet në certifikatë pronësie dhe ne përsëri është detyra jonë si aluizëm, pak detyra kishim, na shtuan edhe këtë detyrë që do njoftojmë qytetarin që të shkojë tek hipoteka të marrë certifikatën e pronësisë. Dhe themi, dhe sinqerisht, unë dua ta uroj, po dhe ta falenderoj kolegun tim të zyres vendore të regjistrisë të pasurit paluqme Durrës për bashkëpunimin shumë të mirë që kemi si dy institucione që jemi të detyruar ta përfundojmë këtë proces. Nëse i bëjmë një vëzhgim të tërthor të qytetit të Durrësit, sa objekte përjashtohen nga procesi legalizimi, sepse gjua shkon aty ku dhëmbëdhëmbi? Unë e thash dhe me të drejtë zoti Korriku tha sa përjashtime dhe skualifikimi kemi bërë, nuk është e lehtë. Dhe çfarë do ndodhim me këto nëse do të keni bashkëpunim apo bashkërendim të punës me institucionet e tjera për të gjetur një zgjidhje? Thash, nuk është e lehtë që të skualifikosh dhe të përjashtosh nga procesi i legalizimit një qytetar, një banesë, një qytetar që ka vite që me mund dhe dier se ka ndërtuar atë. Unë them që mund të jenë 500 mund të jenë pavarësisht në qytetin e zonën arkeologjike A, mund të ketë një shifër rreth 100-200 që mund të jenë afër dhe të amfiteatrit, që nuk bëhet fjalë që ato do të legalizohen, por ka dhe specifika tjera ato që janë në shtretë të lumeve, siç është lumi Erzen. Ju e keni parë fort mirë që kur përmbyt Shijaku, që shumica tyre shtëpive u përmbytën. E ka lidhur me banesën e Shijakut. Po, që është një veçori, thashë janë rreth 2-3 banesa të tjera që normalisht duhet të përgjatë gjithasaj. Duhet të gjenë një zgjidhje tjetër, nuk do një angazhim dhe të strukturave të tjera. Pa themi që mund të jenë rreth gati 1000 banesa që ose pak më shumë. U shmbyllur drita, le të themi. Për momentin janë të pamundur të legalizohen sepse siç thash çdo dosje ka një akt kualifikimi dhe akti kualifikimi ka disa kritere që apo siç janë ato që janë nën tension. Ka nuk ka pak, janë goxha për shembull. Ka dhe një nonsens nuk këtu në jo vetëm në Durrës, por ndoshta edhe në qytete të tjera, por sidomos në zonën e Knedhës ka kaluar tensioni i lartë dhe gjithë banesat janë poshtë tensionit lartë që për ato s'bëhet fjalë. Tash jo do të ketë një zgjidhje, do të higjet linja e tensionit lartë dhe mund të gjenën rrugë tjera që mund të shtrohet nëpër në toka, nuk e di si zgjidhen problemet që janë institucionet tjera dhe unë nuk jam specialist i asaj fushe. Se prap duke qenë net në ujë është si vështirë. Normalisht thash që ka çuditëra, ka disa objekte informale të ngritura dhe të ndërtuara në mënyrë
të çuditshme që edhe po të duash të japësh zgjidhje nuk i zgjidhë dot. Zoti Flamur, a ka edhe një fenomen të tillë që ju keni nxjerr listën gazetë, listën numërore të personave që bëjnë legalizimin, por njerëzit nuk janë paraqitur për të bërë pagesat e këto, ka ndonjë statistikë lidhur me këtë? Normalisht të themi të vërtetën. Pse ndodh ndoshta ky fenomen? Normalisht të themi të vërtetën ka. Po të vijë tek alkoolizmi edhe sot po të shkojmë, po punohet. Dhe ne jemi bërë, sinqerisht jemi bërë si puna saj telebingos, marrim telefon qytetarët çdo ditë premte që të vinë shtunën dhe çdo ditë shtunën që të vinë dielën. Po ka edhe nga ato qytetarë që ndoshta edhe për arsye ekonomike nuk kanë mundësi ekonomike që të ndjekin, edhe pse tarifat janë në nivelet më minimale të mundshëm, sinqerisht të marrësh 500 metra tok në plazh me 4 milion lekë të vjetra, që ju e dini fort mirë tregun, 500 metra në tok në plazh bëjnë 500 euro dhe nuk bëjnë 4 milion lekë vjetra. Ka blera i po ka edhe një ditë, ka edhe një ditë. Ai ka zaptuar dhe problemi që ndërsa ai nuk i ka pas kur këto lekë. Jo, është jo, është një veçori tjetër sinqerisht. Sepse me të vërtetë qytetari paguan 4 milion lekë vjetra, por shteti kompenson pronarin me rreth 300 mijë lekë të vjetra për metër katror. Është një nonsens total. Pra, pothuajse me 10 fish. Pra del me humbje shtetin këtë mes. Po normalisht që del me humbje dhe qytetarit tash të vish të zaptosh pronën e tjetër dhe mos paguash 4 milion lekë të vjetra, edhe kjo është nonsens. Por ka edhe nga ato të tilla që mund të kenë objekte edhe nga 3-4 kate, edhe thonë që nuk kemi mundësi financiare për momentin. Pra mund ka të natyrave të ndryshme. Sa luhatet shifra? Por nuk them që ka shumë, sinqerisht ka pasur dyndje. Ka dyndje dhe pothuajse në zonën e Knedhës mund të ketë ngelur një pjesë e vogël e këtyre që janë jashtë zonës arkeologjike bëtë qytetit dhe ne aktualisht jemi duke bërë dhe një inventar total që të dhe po ju them që në zbashku me bashkinë Sukth në njësitë administrative mund të jenë rreth 7-8 mijë dosje të papërfunduara pa dursin. Pra të njësive administrative duke futu këtu edhe bashkinë Sukth që po punohet, mund të jenë rreth ja 8.000 ndërtime informale që i përkasin një pjesë e vogël rreth 2-300 dosje si sa që janë problematike në Shijak, i përkasin rreth ja 500 dosje që janë në Gjepalej, janë ja 1.200-1.300 dosje në Gjavzodaj, në ishë njësive administrative Gjavzodaj, janë rreth ja 3-400 dosje që edhe ato ka një veçori në ishëm, pasi mund t'jen afër Bregdetit, ku ka, si që dhe ishmi ka dhe studim të miratuar, mund t'jen në rreth gatja 1.000 dosje në njësinë administrative ka të ndri, kjo është totalisht, pra që shkojnë në rreth 8.000 dhe 9.000 dosje që i përkazi njësinë administrative të pafunduar, që si që thash, në pridh maksimumi në majtë e vitit 2017, totalisht do t'jen të përfunduara. Procesi legalizimit, po e quajmë në fshat. Ndërsa në Durrës, si që thash, ka ngelur, mund të kenë ngelur rreth 2.000 apo 3.000 dosje të këtyre probleme që, si që thamë, jo parasysh, sepse mund të jenë jashtë shtetit, qoftë dhe parasysh ekonomike të këtyre që janë jashtë zonës arkeologjike B, që nuk e kanë përfunduar akoma procesin. Ndërsa, si që dihet, ashtu si që diskutuam dhe gjatë gjyrë në këtë emision, është problemi zonës arkeologjike A dhe B të qytetit, por them që dhe për këtë kategori do të gjendet zgjidhja, sepse duhet të gjendet. Është e padrejt që ato mos të përfitojnë nga procesi i legalizimit, se po ju them me bindje të plotë që janë me dhjetra të tillë që çdo ditë trokasin zyrën time. Mund të ketë jo vetëm me dhjetra, por mund të ketë njerëz që mund t'i kem takuar mbi 10 herë që thon ha, au hap, po pritet diçka, pra ka goxha interes për këtë zonë. Dhe sinqerisht është gjuna që mos edhe nga përpjekjet që keni bërë juve, nga kontaktet që keni pas me qeveritarën e Tiranës, me njerëzit pra që marrin vendime, bëjnë ligje. Ç'a përgjigje keni marrë? Problemi kryesor thash është që ne kemi pasur një bashkëpunim shumë mirë me Institutin e Monumenteve të Kulturës Durrës, por normalisht ato thjesht kanë për detyrë vetëm të bëjnë evidentimin që është apo s'është në zonën arkeologjike B apo A të qytetit. Në ligjin ton është që duhet të marrët okej nga Agjencia e Shërbimit Arkeologjik. Ndoshta për munges të stafit të tyre, pasi ato, me sa di, kanë dhe një staf të cunguar,
është e papërballueshme. Ato sjellin një sër dokumentash që për qytetarin jo vetëm që janë të kushtueshme. Në hec me ato, ajo nuk bëhet kurrë. Ato thon vetëm një sondim që duhet bëjnë, shkon 1 milion e ca lekë. Pra normalisht qytetarët normalisht kanë vështirësi për ta liberalizuar, që të bëhet një lloj siç është legalizuar, siç janë legalizuar objektet e tjera. Me fjalë, çfarë përgjigje keni marrë nga ato? Do ta shikoj Tirana, do t'i jap një përgjigje. Vitin tjetër është viti elektoral. Si do t'ja kërkojnë këtyre qytetarëve votën ato, ndërkohë që e kanë diferencuar këtë qytetar nga qytetari tjetër që është bërë legalizimi? Kjo nuk është përgjigje për juve, po e kisha më shumë retorik. Po unë nga juve kërkoj vetëm të, çfarë përgjigje Tirana për të sjellë zgjidhje? Unë me angazhimin personal dhe të drejtorit të përgjithshëm, ne kemi marrë një iniciativë, ja kemi shpjeguar gjithçka dhe ministrisë, e ndërruar zonja ministre ka lënë, ka krijuar një grupune për të dhënë zgjidhje këtij problemi. Thash që besoj që në muajin në vazhdim për shtesat në lartësi në zonën arkeologjike bë të qytetit, që është një shifër, nuk është goxha e konsiderueshme, por mund të jenë rreth 500 deri në 1000 të tilla, por këtu bëhet fjalë për kategorinë që thon janë gati 10000 banesa. Për këtë kategorinë që thash më sipër do të gjenë zgjidhje dhe do të përfundoj procesin e legalizimit. Bëhet fjalë për këto që janë 10000 dhe këtu duhet një vullnet politik, duhet të mblidhen institucionet dhe të zgjinen zgjidhje. Me ato shkresa dhe me ato kërkesa që kërkon Agjencia e Shërbimit Arkeologjik, është e pamundur që një qytetar të përballojë shpenzime të tilla, sepse nuk janë dokumentacione që përpilohen nga luizmi, që i kanë falas. Ato janë dokumentacione që të bësh një sondim të asaj, normalisht duhet marrësh një inxhinier privat. Inxhinieri privat ka kosto sepse ka shpenzime, ka pagesa dhe me sa di kam komunikuar një qytetar që pati filluar t'i bëjë këto letra dhe akoma nuk e ka marrë përgjigje nga ASHA, i ka shkuar rreth 3 milion deri në 4 milion lekë vjetra. Me 3 milion 4 milion lekë vjetra qytetari paguan faturën e procesit dëtimor e jo të kërkoj një leje nga Agjencia e Shërbimit Arkeologjik. Atëherë zoti Gjuzi, me që u trajtuan pak a shumë këto tema, deri në vitin e ri çfarë tre mund të kenë qytetarët dorsak në atëherë si funksion të punëve që më bëni ju. Se ku keni tehun e punës kryesore po, deri për vitin e ri? Unë ju thash që përfundimisht deri në fund të këtij viti do të përfundojë gjithë evidentimin terren dhe i 8000 dosjeve të njësive administrative që rrethojnë Durrësin dhe Shijakun. Pra do të përfundojë komplet totalisht evidentimin terren i këtyre dosjeve dhe do të ngjeri përpunimi i tyre më pas nga janari për të marrë lejen e legalizimit. Dhe siç e thash, në fund të këtij muaji apo nga fundi i këtij muaji normalisht do të përfundojmë procesin e legalizimit në ishëm, totalisht. Pastaj do të konkludojmë hap pas hapi duke përfunduar procesin e legalizimit në njësitë administrative që ngjelen siç janë Gjepalaj, Gjavzotaj, Katundiri. Këto tre njësi ngjelin pa përfunduar procesi që besoj mund, ndoshta ndonjëra nga këto mund ta përfundojmë edhe mbrënda këtij viti, por besoj në janar shkurt mars do të përfundojnë totalisht, do të përfundoj procesi i legalizimit i vendimit të rënë normalisht do është në përfundime sipër në njësinë administrative Sukth, që është e dyta nga mallësia mbas Rashbullit, janë gati 5000 dosje që janë drejt përfundimit në të evidentimin të rënë dhe edhe kjo njësi deri në majtë e vitit 2017 do të përfundoj totalisht, po bashkëpunojmë, si që thash, me komunitetet fetare, ortodoxe dhe katolike, dhe do të kemë dhe një surpriz për Krishtlindje, për fundimin e procesit dhe për këto dy ende fetare, pa themi që përfundimisht po e qojmë procesin si pas asaj që premtoj kjo mazhërandë, sa po erdhin pushtet për fundimin e procesit legalizimit dhe do jemi drejtoria e parë në shkallë publike që do të mbajmë këtë premtim duke përfunduar procesin e legalizimit ashtu siç premtuam në 2013. Mos e keni problem me po kish me se dolëm të politika prapë. Ishte do na bësh gazetar politik. Jo, nuk ka lidhje. Ishte një premtim i fushatës elektorale të shkuar për të mbyllur procesin e legalizimit brenda mandatit 4 vjeçar. Në qytetin e Durrësit, për hir të së vërtetës, është punuar mirë në drejtim të legalizimeve, por ne jemi në gjysmë të procesit akoma. Gjysmë tjetër ende nuk ka filluar. Le të themi 10000 objekte janë të paprekur akoma, të cilat janë brenda zonave arkeologjike A dhe B. Por ka edhe shumë objekte të tjera të cilat janë në proces legalizimi akoma, janë deklaruar.
Por nëse do të zhbllokohet dhe zona A dhe zona B, zona B më tepër, kur pritet të përfundojë kategorikisht procesi i legalizimit? Në qytetin e Durrësit, por edhe jo vetëm në të gjithë zonën që mbulon drejtoria e Luizmit të Durrësit. I nderuar zoti Musaj, vetëm të hapet zona arkeologjike A dhe B. Ne kam fjalë edhe si afat kohore, si po garantoj, po them, nëse hapet në majtë të 2017 se ke të përfundurat totalisht edhe ato 10.000 vete deklarime. Vetëm të hapet 30 jeshile. Po ju me keni bërë 20.000 brenda 3 viteve, si të ti bërë 10.000 objekte brenda 3 muajve? Thash, puna që kemi filluar tashmë me zona kadastrale, ka dhënë efektet e saj, sepse më përpara normalisht punonim me objektet e veçanta, sepse varet gjithmonë nga certifikata e pronësisë kishë qytetare, por ka dhe një veçori tjetër, që si shtash dhe më lartë, është që aktualisht aluizmi procedon në dy momente. Ne nuk presim pagesën e faturës së parcelës ndërtimore. Ne japim lejen e legalizimit të objektit dhe pa paguar faturën. Por, që një qytetar të përfundoj punën një herë e mirë të aluizmi, duhet të paguaj faturën e parcelës ndërtimore, sepse duhet të marri lejen e legalizimit qofë urbanesën, qofë dhe për pjesën e sipërfaqe së zënë. Pra aktualisht ne po japim 1500 leje legalizimi në muaj. Bëjë llogaritë vet, deri në fund të 2017 procesi i legalizimit në Durrës përfundon totalisht. Po jemi jashtë mandatit. Atëherë mendoj kishin gjetur në zonën informale totalisht. Unë them që problematika doli. Edhe që atëherë unë ju falenderoj për ftesën që përgjigjet për ardhmën në studio. Unë ju falenderoj sinqerisht sepse thash jo vetëm që jeni e vetmja media e qytetit tonë, por keni qenë media që na keni mbështetur në çdo event që ka pasur drejtoria e Luizmit të Durrës, dhe një herë e garantoj zoti Musaj që vetëm të hapet drita jeshile për zonën arkeologjike të qytetit, sepse do ta bëjmë ditën natë dhe do ta përfundojmë procesin e legalizimit natën ditë. Po dhe ditën natë, se ne tash dy s'po marrim vesh, se ne e fillojmë në 8 mjesit edhe e përfundojmë 8 darës, nuk e po e ndajmë dot më ditën nga natën. Do ta përfundojmë vetëm qytetarët të marrin lejen e legalizimit, por mund ta përfundojmë edhe në një mënyrë tjetër, do të kërkojmë burime njerëzore më shumë, do të shtojmë burimet njerëzore dhe vjen që përfundojmë. Pra dolëm te politika prap tek të nderuar teleshikues këtu në Adrianet. Ju falenderoj për ndjekjen tuaj të emisionit dhe miru pafshin në emisionet e ardhshme.